Opozita ka depozituar pranë gjykatës kushtetuese argumenta shtesë që sipas saj duhen marrë në konsiderat për të anulluar ligjin për taksimin e profesioneve të lira. Padia e bërë nga deputetët e PD-s pritet të nisë shqyrtimi në datën 18 qershor, por ndërkohë këtë të martë, Jurita Tabaku së bashku me grupet e interesit kanë përforcuar qëndrimin se ligji në fjalë cënon sigurinë juridike dhe krijon efekte social-ekonomike në treg. Vetëm në 3 muajt e parë të këtij viti janë pothuajse 3600 biznese që janë pezulluar. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që ky ligj, përveç se është i padrejtë, përveç se diferencon profesionet e lira, shtresën e mesme për të paguar një tatim më të lartë se të gjithë profesionet e tjera dhe të gjitha bizneset e tjera, nga ana tjetër ka krijuar edhe problematik në zbatimin e tij duke rezultuar me mbylljen e bizneseve. Deputetja e PD-s bëri thirrje që gjykata kushtetuese të jetë në mbrojtje të interesit publik. Sot ndodhemi në kushtet e cënimit të sigurisë juridike, sot ndodhemi në kushtet e shkeljes së kushtetutës dhe sot ndodhemi në kushtet e një tatimi që shkon 30 deri në 40% për profesionet e lira, tatimi më i lartë në Republikën e Shqipërisë. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike do të jetë këtu për të mbrojtur interesin e tyre. Për të mbrojtur interesin e qytetarëve, të cilët sot nuk janë pakicë, po janë shumicë. Nga janari vitit 2024, hyri në fuqi ligji për tatimin mbi të ardhurat. 30.000 biznese do tatohen me normë tatimi 15-23% në varësi të gjyrës. Por kjo normë retatimore ka krijuar një bardhë dhe konfuzion tek bizneset, pasi paqartësitë e zbatimit të ligjit janë ende të mëdha.